Mënyra që ju ndihmojnë të përmirësoni kujtesën. Çdo njeri mund të përmirësojë kujtesën, veç rasteve kur keni probleme me moshën, të cilat mund të jenë edhe më të natyrshme. Kujtimet janë blloqe ndërtuese të biografive tona, ato tregojnë se çfarë kemi bërë gjatë jetës sonë dhe si luajnë ato një rol të rëndësishëm në jetëgjatësinë tonë. Ekspertët thonë se, për ta mbajtur kujtesën tuaj të fortë dhe më të shëndetshme, duhet të mbroheni edhe nga rënia e tyre, duke shtuar në dietën tuaj sa më shumë produkte natyrale ushqyese, të cilat do të sjellin përfitimet e duhura. Duhet të konsumoni në dietën tuaj avokado, kanellë, gjithashtu bishtaja, vaj ulliri, arra dhe peshk. Është e rëndësishme të kryeni ushtrime fizike dhe mendore, të flini mirë, të stërvisni trurin me lojra inteligjence, të meditoni dhe të dëgjoni gjithashtu muzikë relaksuese, sidomos për situatën tuaj, duke ju ndihmuar në një kujtesë më të mirë.